si jam me disa shembuj nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se si Allahu azza wa jall për shkak optimizmit të tyre Allahu ja realizoi atë të cilën e dëshironin. Asesi nuk duhem të jemi pesimist. Pejgamberi Allahut e pëlqente optimizmin. Dhe kur e pyetën Ebu Hurairën çka do të thot optimizëm, tha fjala e mirë. Se herë që dikush flinte mirë, pejgamberi Allahut e pëlqen. Nuk e pëlqente pejgamberi Allahut fjalën e keq. Se herë që thonte ka me kalu, mos u mërzitni, Ramazanin me Taravia inshallah në xhami. Do që e hadna bi fa'likum, do ta morim inshallah këtë mendimin tuaj. Pra vlezër dhe motra, për këtë arsye duhem të jemi optimist. Duhem të dim se kemi Zotin e madh, i cili nuk na ka mbyll neve për të na ndëshku në shtëpit ton, mirë po na ka mbyll në shtëpit tona për të na afru me familjarët, për t'ja ditë nevojtarë, për t'i ditë të bërgosurit, që janë të bërgosur me padrejtësi me vitë, për t'a ditë vujqet e tyre, për t'i dalë së stret në ndim dhe familjeve të tyre, ka hikmetet të shumëtë. Na ka mbyll Allahu Azza wa Jall në shtëpit tan, që ne t'i gjallërojmë shtëpit me ibadet, nga se është harru ibadeti, është leharruan namazi në shtëpit tan, është harru leximi Kur'anit, përmenja Allahu Azza wa Jall, janë harru duat dhe luqet, është përmallu shkurt Allahu për zonin ton, është përmallu për ty ta ndëgjon zonin ton, për këtë arsye Allahu Azza wa Jall na i ka dërguen këtë musibet, këtë sprov, e jo Allahu për të ndëshku se, Allahu thonë Kurani Kerim, ma jef'alu Allahu bi adhabikum, in shakertum wa amendu. Shpun Allahu ka të ju ndëshku e juve, kur jeni ju falemderuas dhe besimtar, di elemente në nevojitë. Besim, falemderim. Hajmë i kafshat, elhamdurillah. Pim një gotuj, elhamdurillah. Shnetin e kena mirë, elhamdurillah. Pra e kemi besimin, elhamdurillah, këtë e donë Allahu. Qëmunë Allahu ka të ndërshkoj? Kurse aj, Allahu në donë ma shumë se sa prind të tonë që në dojnë evë. Ja pra një adit të pejgamberit Allahu që e transmeton Imam Bukhariu, ku thot Omer ibn Khattabi ishmi me një betej prej betejeve, dhe një gru, robresh, hulumton të lip të fmijën e saj. Fmijën e pa të humbën një kohë, kur e gjetë e përqafoj e shtrëngoj, atë shumë e shtrëngoj, derisa u habitën shokët e pejgamberit Allahut. Pejgamberi Allahut kish dëshirë që të shfrytëzon rastet dhe tha, qëfar me ndoni, kjo gru, nëse ju mundsohet kësaj gruje, që mos të hedhë fmijën e saj në zjarë, a kishte të hedhë fmijën e saj në zjarë, ta një Rasulullah nëse ka mundësi mos me hedhë, asë si se kishte hedhë. Ta pasha Allahu, Allahu është ma i më shirëshëm për ropët e ti, se sa kjo gru për fëmin e saj. Kesh Allahu jonë. Këti Allahot ne i për ulemi. Këti i thojnë Subhana Rabbi el Azim. Këti Zot i thojnë Subhana Rabbi el A'la.